Në ndisni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Skënder Brataj thot se gjendja në vendin tonë është e rëndë pasi shikohet një rritje të infektuarve me COVID-19. A i tha se deri më tani, situata është e menaxhueshme dhe në lidhje me faktin nëse rrezikon Shqipëria një tjetër mbyllje për shkak të kësaj pandemie, a i thot se duhet të merren masa graduale. Numri testimeve është rritur, po të krahasojmë qershorin e sot, jemi mbi 3 fishin e testimeve, apo shkon Shqipëria drejt një mbylljeje të dytë? Çdo ditë bëhen monitorime dhe vlerësohet nëse po funksionojnë apo jo masat. Nëse këto masa nuk do të respektohen, në këto 2 apo 3 javë, do të duhet të vlerësohen masat të tjera shtesë. Përgjegjësi për shëndetin e njerëzve janë institucionet, qeveria, Ministria e Shëndetësisë. Javën që vjen do të bëjmë sërish një trajnim të gjithë spitalet COVID dhe spitalet pediatrike. Studimet ndërkombëtare janë në dispozicion të personelit mjekësor, janë shtuar 10 ekipe epidemiologësh dhe ekipet lëvizëse gjithashtu. Po përgatitemi për skenaret, nuk mund të rrim me duart lidhur, s'ka asgjë që ka filluar dhe s'ka mbaruar asnjëherë. Do të mbaroj edhe kjo pandemi një ditë. Pas 6 muajsh mund të themi se mund të bëjë kjo gjë më mirë ose jo. Ka disa indikator që përcaktojnë masat. Nëse kam një bilanc të hyrjedaljeve të pacientëve, duhet të mendoj për situatën. Ruani distancimin social dhe tregoni të kujdesshëm, përdorni maskën dhe ruani higjienën. Çfarë mendoni, a do të ketë një mbyllje në muajin nëntor apo dhjetor? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.